¿Para qué teléfono? Marzo, el chico morado. ¿Qué te he dicho? Mi tira tiene la pan 10 por nueve meses. La pan 10 por mondilin. La tira de hoy al 10. Staciona la mía en esta visita. Për cilën imi së bashku për një përmledhje dhe sigurisht dhe për përgjithë që janë të djeve që ju keni konfirmuar një lajmë shumë të rëndësishëm dhe besoj shumë pritur dhe mirë pritur lidhur me hyjen përfundimisht në funksion të rrjetit përbashkët elektroenergjetik. Lidhur me hyjen përfundimisht në funksion të rrjetit përbashkët elektroenergjetik dhe të investimit madh për interkonjeksionin midis Shqipërisë dhe Kosovës, fal edhe përfshirjes përfundimisht të Kosovës në tregun e përbashkët energjetik. Është një lajm i gëzueshëm për faktin se e dim shumë mirë që se sa kohë na është dashur të presim, qysh kur vumë në lëvizje investimin e madh, pastaj e përfunduam atë, por ishte një sistem lampash me qelës të mbyllur. Dhe nga sot, faktikisht, hynë plotësisht në funksion. Dëshiroj që të bëj një komunikim paraprak dhe pastaj të vazhdoj më tutje me pyetje përgjigjet që me siguri do të plotësojnë të gjithë kornizën e kësaj vizite. Për spari, dëshiroj të bëj qartë faktin se unë jam këtu në funksion të një nevoje kombëtare, besoj, për t'i dhënë një mbështetje plot Kosovës dhe gjithë përfaqësuesve politikë të saj në kushtet kur e dim të gjithë ka ndodhur diçka e rëndë dhe thellësisht e padrejtë. Pothuajse për dy dekada në Kosovë procesi i vënjes drejtësisë për krimet e luftës është konceptuar, është mbështetur dhe është zhvilluar si një proces i pandashëm nga procesi i shtet ndërtimit, procesi i pajtimit ndëretnik, procesi i integrimit evropian, procesi i dialogut dhe normalizim marrëdhënieve me Serbinë. Madje në këtë formë është formuluar
edhe në strategjinë e zgjerimit të Ballkanit Perëndimor nga Bashkimi Evropian. Ndërkaq është krejt e kuptueshme që procesi i vështirë i pajtimit nuk është vetëm çështje e ballafaqimit me të kaluarën nëpërmjet drejtësisë, por edhe është një çështje e ndërtimit të së ardhmes nëpërmjet politikës. Dhe komunikata e ashtu quajtur për mua një fletrufe e ngjashme si dy pika ujë me komunikatat, më thonjë za, publike për gjatë revolucionit kulturor kines, një faqe të cilit ne kemi jetuar në Shqipërinë diktaturës, është e pashembullt dhe e kombinuar me momentin e publikimit të saj, përbën një arsye, pavarësisht nëse publikimi i saj është i rastësishëm apo i qëllimshëm, në prag një takimi me rëndësi në Shtëpinë e Bardhë, për të thënë se historia e kësaj gjykate speciale të radhës nisi të shkruhet me një akt që abortoi një proces që lidhet me paqen politik, që lidhet me paqen. Sigurisht që takimi në Shtëpinë e Bardhë për bërë një moment të rëndësishëm, edhe është vijim i një përpjekje me shumë stacione, por edhe një mundësi për ta çuar procesin në një nivel të ri me mbështetjen e drejt për drejt të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe në këtë aspekt ti je në pozicionin që jam unë të them që është privilegj ti je në pozicionin që jam unë dhe të tjeve të mundësia të kontribosh për atë që ka ishte dhe është sot e gjithë ditën vlera historike e luftës shqiptare të Kosovës. Dua ta bëj shumë të qartë që më vjen sinqerisht keq kur shoh në reagime të ndryshme, dhe këtu flas për reagime në nivelin qytetar, se si helmi i jetës përditshme politike ka penetruar në bazën e politikës kombëtare që janë qytetarët dhe ndikon që të mos kuptohet, po përkundrat, të deformohet thelbi i shqetësimit që sot duhet kemi si kombë, që nuk lidhet as me dy persona, nuk lidhet as me karrierën e tyre politike dhe me të mirat apo të mëdhet e tyre
në kohë paqe, nuk lidhet as me simpatit, bindjet, mbështetjen apo kundërshtit politike të natyrës zgjedhore, por lidhet me një prej vlerave më të rëndësishme që ka krijuar kombi shqiptar, që është vlera e luftës për liri të Kosovës, pjesë e cilës në mënyrë vendimtare është ushtria qlimtare e Kosovës. Dhe nga ana tjetër, mendoj që ky është moment kur sigurisht kemi një krizë, disa planshe të shkaktuar nga kjo fletrofe, por kemi edhe një mundësi të madhe për të vënë në pah. Jo thjesht vlerat e luftës dhe edhe njërë tjetër vërtetën elementare se Kosova ishte viktima, jo agresori, por për të vënë në pah të gjithë vlerën e krijuar në këtë proces shtetë ndërtimi si shprehje gatishmërisë për drejtësi nga vetë Kosova dhe balancën e prishur mes Kosovës dhe Serbisë në raport me drejtësinë për krimin e luftës. Ju jeni dëshmitar, profesioni ja u ka kërkuar të ndiqni nga afër këtë histori dhe faktikisht prej 21 vjetësh Kosova i ka dhënë mbështetje përmes autoriteteve të veta, institucioneve të veta, drejtësisë ndërkombëtare, e cila përmes strukturave të krijuara ENKA-s ka gjykuar, rigjykuar, stërgjykuar ato që janë konsideruar krime lufte dhe pafajësia e disa prej figurave kryesore të ushtrisë ndaj Kosovës. E këtu po sjell në vëmendje Ramush Aradinajin dhe Fatmir Limajin si dy shembuj, qoftë për staturën e tyre në luftë, qoftë për kalvarin e tyre të drejtësisë, është në fakt edhe një akuzë për efikasitetin e drejtësisë ndërkombëtare. Dhe sot, për mua, është një sprovë e madhe, jo e natyrës politike vetëm, por e natyrës kombëtare, morale, njerëzore, që kush flet shqip, sepse këtë ka gjuhën e nënës të mos e përdor për të ndarë pjestarët e kësaj bashkësie përfaqësues të forcave të ndryshme, të rrymave të ndryshme, të bindjeve të ndryshme në patriot e ndërthar apo në të ndershëm dhe hajdut. Nuk është ky rasti. Nuk është ky rasti sepse historia jonë e shqiptarëve këtej dhe andej bjeshve duhet të na e ketë mësuar tani më që ka gjithmonë një kohë
për të përleshur në njëri tjetrin për ide, për bindje, për politik, për çfarë do qoftë, por duhet të ketë sa herë koha e vënë në pikpyetje një moment për të bashkuar me njëri tjetrin për historinë tonë dhe për gjeneratat e tjera. Kush kujton, kush mendon, kush propagandon, qoftë dhe me një koment të pafajshëm, naiv, të pamenduar, të nxituar në rrjetet sociale si individ, se këtu bëhet fjalë për një akt ndaj disa personash, apo se këtu bëhet fjalë për të shfrytëzuar këtë instrument për pastrimin e skenës politike apo për çkapjen e shtetit, është ose naiv, krejt naiv, ose tejet i verbuar nga mlefi. Nuk ka mundësi tjetër. Pa u zgjatur më tutje, i lutem, fillojmë me pyetjet tuaja. Katrin Zymberi, Televizionit të 7. Zoti kryeministër, thashë që faktikisht për atë mesazh duhet të ketë bashkim me shqiptarëve, sidomos fytyrave politike në Kosovë. Ju keni takuar këto dy ditë figurat kryesore politike në Kosovë, por jo së bashku, veç e veç. A nuk ja dalë që t'i bëni bashkë krerat e politikës kosovare për një çështje kaq të rëndësishme që edhe ju po e diskutoni? Edhe pyetje tjetër, nëse ka mundësi, për zotin Cakaj, keni qenë shitë bashkëkorat Amerikës në kohën kur kuzës tashmë të publikuar. A e keni diskutuar ju, apo dhe Amerikanët e kanë qenë të interesuar të dinë për atës e qëfarë ka ndodhur në Kosovë, shkaku i akta kuzës tashmë të publikuar? Tani, unë nuk erdha këtu për të bashkuar të gjithë partit, për të bashkuar të gjitha partit politike apo të gjithë udhëheqësit e tyre në një tryez, sepse e para kjo nuk është detyra ime. Dhe e dyta, ky do të ishte një kapërcim i kuadrit etik brenda cilit sipas meje duhet të veprojë një kryeministër i Shqipërisë kur vjen fjala për Kosovën apo një kryeministër i Kosovës kur vjen fjala për Shqipërinë. Asnjëherë nuk kam menduar mirë për këdo që duke e bërë rolin e kryeministrit është përpjekur t'ju tregoj të tjerëve në shtetin tjetër se çfarë duhet bëjnë dhe si duhet ta bëjnë. Shqipëria e ka detyrim të mbështesë Kosovën pa kushte dhe cilido që është në rolin e kryetarit qeverisë në Shqipëri duhet jetë mishërimi këtij detyrimi. Por Shqipëria as nuk e ka dhe as nuk do ta marrë përsipër detyrën e kujdestarit apo e tutorit
mentorit që nga lart I tregon udhëheqësisë Kosovë se çfarë do të bëj. Nga ana tjetër, unë nuk erdha këtu për të realizuar bashkimin mes forcave politike si personi që kam detyrën dhe kapacitetin për ta bërë këtë, po erdha këtu për të dëgjuar nga të gjithë dhe këtë nuk mund ta bësh në një tryezë ku ulet të gjithë, edhe sikur kjo të ishte realizuar sy në sy hapur opinionet e tyre, këndë vështrimin e tyre, e dim shumë mirë që natyrshëm nuk është se të gjithë mendojnë njësoj për të gjitha në këtë situatë, dhe natyrisht edhe për të pasur një sens real të realitetit politik si pas tërsisë së këtyre këndvështrimeve dhe opinioneve të gjithë atyre që përfaqësojnë këtu pjesë caktuar të shoqërisë. Dhe jam shumë mirënjohës gjithëve për mikpritjen, për drejt për drejtësinë e ndarjes opinioneve. Dhe mund t'ju them se pas 24 orësh, di më shumë se ç'dija para 24 orësh, lidhur me këtë çështje dhe me situatën. Natyrisht që ju takon udhëheqësve të këtushëm të marrin vendimet e tyre dhe të zhvillojnë proceset e nevojshme si pas tyre. Sigurisht, unë nuk e fshej që kam opinionet e mija, por edhe njëherë opinionet e mija e opinionet, nëse mund të them në këtë form, e një vëllai që jeton në shtëpi tjetër. Jemi vëllezër, po kemi dy shtete, kemi dy shtëpi. Ky është një problem, por është edhe një privilegj. Është një privilegj I krijuar fal luftës shërimtare. Se mund të mos kishim jo dy shtëpi sot, po mund mos kishim Kosovën e pavarur dhe demokratike. Shumë kush mund ta ketë harruar, ose shumë kush mund të përtoj t'i kthehet historisë dhe të shoh se në çfarë konteksti u zhvillua rezistenca e popullit Kosovës, që nga lëvizja Gandiane Ibrahim Rugovës tek lufta shërimtare. Dhe për shumë kënd natyrshëm kanë kaluar shumë vite dhe Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Ramush Radinaj, apo të tjerë, mund të shihen thjesht me sytë e atyre që bën apo nuk bën, sa dhe si duhet në qeverisje. Por, ajo çka sot duhet kujtuar me forcë, është se pak ta emra të përveçëm, dhe të tjerë bashkë me ta, sot ne mund mos kishim as Kosovën e pavarur dhe shtet sovran, dhe jo më dy shtëpi, një këtej bjeshve, një andej bjeshve. As kush mos bëj gabimit mendoj se gjithsesi do të ndodhë dhe kështu, se gjithsesi shpërbërje Jugoslavisë do të sillte shtetin sovran të Kosovës. Absolutisht nuk do të ndodhte kështu nëse nuk do të ishin ata që kur zbritën në Prishtinë
me ushtrinë shqirtare quheshin djemtë e malit. Disa të rinj që i hynë detit në këmp edhe vendosën t'i hapin luft. Jo Slobodan Miloševićit. Slobodan Miloševićit po e po, luft me armë, por vendosën t'i hapin luft murit të heshtjes ndërkombëtare. Vendosën t'i hapin luft stereotipit të ngulitur shumë fort tek bashkësia ndërkombëtare, tek ata që në vijim erdhën këtu me bomba, për cilët për para krijimit të ushtrisë shqiptare të Kosovës, opsioni i Kosovës pavarur ishte thjesht një herezi çmendurake. Ky është fakt historik. Dhe sot është koha për të kujtuar se këta njerëz, ndërkohë që ndërmorën një aventurë për cilën duhej një kurajo jashtëzakonshme dhe u shpallën armiq për t'u eliminuar të regjimin Beogradit, u shpallën terrorist në shumë obore dhe në shumë rrugë ndërkombëtare të botës demokratike. I quanin terrorist, marxist-leninist, kriminel, dreq e dëbir. Dakord? Kështu që mendoj se për te i tyre si persona, për te i tyre si autoritete shtetërore, është Kosova. Dhe çdo përpjekje për vetë përmbajtje, nga cili do, dhe këtë nuk e kam me politikanët, e kam me qytetarët, e kam me njerëz të Kosovës në radhë parë, që kanë qënë objekt i një sulmi barbar për pastrim etnik, dhe që kanë qënë pjesë ose vetë, ose ndoshta shumë të rinj sot, por me familjet e tyre, apo prej familjet e tyre, të 1 milion njerëzve që janë nxjerrë jashtë nga këtu. Sigurisht me paqen dhe me zhvillimet demokratike, pastaj janë ndarë në parti, në rryma, në drejtime të ndryshme. Politika shqiptare nuk është vendi më i mirë për të dhënë shembuj edukate dhe për të krijuar edukat për të tjerët, por sidoqoftë sot duhet pak vetëpërmbajtje dhe duhet fokus në faktin se ajo fletrufe ka goditur shumë më larg dhe shumë më thellë sesa në ballin e Hashim Thashit dhe Kadri Veseli. Shumë më larg dhe shumë më thellë. Këtu bëhet fjalë për drejtimin e lartë politik të ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe për një përpjekje për të vendosur në Nakuz UÇK-n. Si t'ishte një ushtri e rregullt agresorësh që vinin nga Beogradi.
Faleminderit shumë për pyetjen. Atëherë fare shkurtimisht dua të theksoj që vizita ime në Washington ka qenë planifikuar shumë herët, por për shkak të pandemisë realizimi i saj ka qenë objektivisht i pamundur. Nuk ndërlidhet drejt për drejt me çështjen e Kosovës, për shkak se unë atje kam qenë për të diskutuar edhe një varg projektesh bilaterale dhe një varg çështje tjera që lidhen me angazhimet tona ndërkombëtare. Kemi biseduar për përgatitjet përfundimtare për ngritjen e Akademisë së Transparencës, kemi dhënë informacionin e përditësuar për progresin e Shqipërisë në rrugën e Bashkimit Evropian, po ashtu kemi biseduar për koordinimin në kuadër të kryesisë shqiptare të OSBE-s dhe natyrisht pjesa angazhimeve të mia ka qenë edhe sigurimi mbështetjes për synimin ton historik për të siguruar një ulse të antarit jo permanent në Këshillin e Sigurimit për vitin 2022-2023. Realisht i vetmi takim për Kosovën ka qenë takimi me përfaqësuesin special për dialogun Kosovë-Serbi të presidentit Trump në shtëpinë e Bardh dhe nga atje kam vetëm tre mesazhe. E para, nuk ka marrëveshje sekrete dhe për konsum të brendshëm politik nuk ka të nevojë të abuzohet për një temë të interesit nacional. E dyta, nuk ka ndarje të Kosovës. Dhe kush i ka syt në ball, edhe ment në kokë, nuk beson që as qeveria e Shqipërisë, se këtu po shfrytëzoj rastin për ta theksuar këtë, meqenëse është përmendur fort, e as kush në Kosovë nuk bën plane në llogari personale për ta ndarë Kosovën. Pik. Këtë ta keni të qartë. Dhe këtë po e sjell edhe si mesazh nga Washingtoni. Dhe treta, nuk ka nxitim për një marrëveshje të shpejtë në dëm të Kosovës për çfarë do interesi elektoral në Amerikë, për shkak se ne duhet ta kuptojmë fare realisht pozicionin që kemi në agjenda ndërkombëtare, por duhet ta kemi parasysh që koordinimi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është jetë tek për ta bërë më të mirën për Kosovën. Unë nuk dua të bëj politikë të brendshme në Kosovë, thjesht këto janë jo vetëm mesazhet e mia që po i sjell nga Washingtoni, por janë edhe qëndrimet që vetë përfaqësuesi special i presidentit Trump i ka komunikuar në vazhdimsi. Çfarë do përpjekje tjetër për të komunikuar të vërteta për te i kësaj që thash, realisht janë vetëm prirje për të shkaktuar keqkuptime të brendshme për përfitime afatshkurta politike në dëm të interesave afatgjata shtetërore. Faleminderit. Përshëndetje zoti kryeministër Denada Shkodrani, Radio Televizioni Shqiptar. Zëra që vi nga selia e partisë vetëvendosja këtu në Prishtinë e kanë konsideruar agjendën tuaj të themi si një pelegrinazh në mbrojtje të presidentit Hashim Thaçi. Në fakt ju me çfarë konkluzione e përmbyllni këtë agjendë dy ditore këtu në Prishtinë? Faleminderit. Tani zërat vinë shkojnë. Historia nuk duhet të jetë subjekt i përpjekjes për ta shkruar apo rishkruar me zëra që vinë shkojnë, por që të jemi drejt për drejt, ne nuk kemi ardhur këtu si grupi i avokatëve të Hashim Thaçit apo të Kadri Veselit. Nuk kemi edhe tu as tu që ndrojmë pran moralisht dy njerëzve që janë edhe figura institucionale, por mbi gjitha kreu i shtetit. Por kemi ardhur këtu sepse unë besoj shumë fort që këtu jemi në një moment shumë kritik që mund të ketë konsekuenca të rënda për Kosovën. Në rast se në këtë moment nuk ndajmë qartë drejtsinë dhe padrejtsinë. Reagimi im në kuvendin e Shqipërisë dhe ardhja ime këtu nuk nënkupton asnjë lloj përpjekje, madje asnjë lloj mendimi për të vënë pikpyetje domosdoshmërinë e ballafaqimit me drejtsinë
për ato çështje, cilat janë subjekti saj dhe të cilat e kanë marrë mbështetjen politike dhe institucionale të Kosovës përmes parlamentit saj sovran me krijimin e gjykatës speciale. Shumë e thjeshtë. Fjala ime në kuvend, ardhja ime këtu dhe qëndrimi im lidhet me padrejtësi. Për mua ajo komunikat që lajmëroi botën mbarë se pritet të vijë një akt akuz, e cila ndërkohë nuk është formalizuar nga gjykata, përbën jo vetëm një shkelje flagrante të çdo praktike të mirë të drejtësisë ndërkombëtare, por edhe një akt brutal ndaj vetë Kosovës. Dhe për më tepër, unë nuk di që në kornizë e miratuar për vendarin e kësaj gjykate speciale nga kuvendi i Kosovës të përfshihen edhe hetime apo gjykime për sa dhe si X-i dhe Y-i mbrojnë interesin kombëtar apo mbrojnë interesin personal. Këto kategorizime të vendarisë së njerëzve nga një institucion i quajtur Prokurorisë Speciale i përkasin revolucionit kulturor kinez, kohës kur ne jetonim në Shqiprin e marrëdhënieve të lavdishme shqiptaro-kineze me parullën të luftojmë rehatin personale dhe interesat personale dhe ku di unë se çfarë, dhe gjitha një shoqëri e ndërtuar mbi parimin e paragjykimit, të gjykimit dhe të dënimit, kur dikujt i tegej të thoshte se shiko, interesat e tua dhe interesat e popullit janë në konflikt. Qa janë këto terma? Si mundet kjo ndodhë dhe si mundet i bëhet kjo një shteti që përsëris ka lindur nga një luftë shirimtare? Kosova nuk është një shtet i tërhequr në kufit e vetë si rezultat i luftrave për liri të tjerëve, por është një nga shtetet që janë krijuar nga lufta për liri ndaj atij shteti me një regjim barbar në Beograd që e kishte sklavruar. Dhe më falni, po unë mendoj që çdo shqiptar, pavarësisht bindjeve politike, pavarësisht simpative apo antipative për X-in dhe për Y-in, duhet jeti revoltuar për faktin se sot në atë tekst ti duket sikur lexon për Serbinë e Slobodan Miloševićit, jo për Kosovën e Adem Jasharit. Dhe për ta mbyllur me këtë, mos të harrojmë që Kosova ka kaluar një eksperiment 20 vjeçar drejtësie ndërkombëtare të panjohur në historinë e drejtësisë ndërkombëtare, me gjykat për krimet
nga Unmiku në ndryqyrën e organizatave të konveshkuara. Pastaj gjykatë për krimet nga Euleksi në ndryqyrën e Bashkimit Evropian. Pastaj Tribunali i Hagës, pastaj panelet hibride, edhe kështu edhe ashtu, gjithmonë me ndërkombëtarët brenda, pastaj gjykatat vendore, dhe tani kjo është shkalla e gjashtë. Dakord, është rënë dakord. Por mos vallë kjo gatishmëri 21 vjeçare për të thënë po, gati tu, do ta bëjmë edhe këtë, është një arsye për ta keq trajtuar Kosovën duke goditur globalisht në çdo kontinent përmes qindra mira, ndoshta miliona pasqyrave mediatike, kreun e shtetit vet pa u formuluar akoma një akuzë për nëna gjykata, unë nuk besoj që kjo duhet të qetësoj, letësoj, apo aq më pak gëzoj, qoftë një shqiptar vetëm. Çdo shqiptari që sot mendon se është momenti për të nxjerr inatet e veta, për të bërë atë në thonjza hapmarrjen e vet politike, për të lesuar shpirtin duke fërkuar duart që Hashim Thaçit apo Kadri Veselit i erdhi dita, i them mos ma kujto Gjergj Fishtën që kur i than si janë shqiptarët, tha siç i do Hasmi. Tani jam fitingoshin dhe star në koaditorin. Zoti Kryeministër, ju përmendën fillim domën fore të kohë gjatë për punën në ushtrisë lindore, por besoj se populli i Kosovës, por edhe këta të cilët kanë kontribuar në shtrimin e Kosovës e din kontributin e saj, edhe sa për informat në publikimin ose në njoftimin publik të akt akuzës nga prokurori specializuar, nuk është akt akuza kundër UÇK-s, as kundër popullit shqiptar, por janë dy persona që përmendën, është Hashim Thaçi edhe Kadri Veseli. Kështu që pyetja është pse ky shqetësim tani pikërisht tani juaj për punën e gjykatës speciale kur dihet se ajo është themeluar në vitin 2015 me shtytjen më të madhe të presidentit Thaçi, por edhe të tjerë. Në atë kohë ka qenë zotëri Veseli kryetar i kuvendit. Edhe po më intereson konkretisht me ditë a ka pasur ndonjë propozim për ju, sepse shumë këto e përmendet punën e ballafaqimit me drejtsinë edhe kritikuar të performe drejtsinë ndërkombëtare. A ka pasur ndonjë propozim konkret për juve për t'ju kundërvën gjykatës speciale, qoftë me ndryshu lokacionin, apo me përfshi dhe krimet e servisë? Edhe një pyetje e kam për punën e unifikimit. Sa rritë ta unifikoni leadershipin këtu në Kosovë kur dihet se me shumicën prej tyre, për jashtë Thaçin edhe Veselin, keni pasur përplasje të mëdha. Së fundi, nuk e dini se keni pasur përpjekje për të atakuar edhe zotin Radinaj, me cilin pritet shpejtë të ballafaqohen edhe në gjykatorin. Faleminderit. Faleminderit. Sa për informat, unë besoj që jam një lexues po aq i mirë gjuhës shqipe sa jeni dhe ju. Dhe besoj që kemi lexuar të njëjtin tekst. Por ndryshimi mes jush dhe meje sa për informat është që aty ku ju shifni një lajmërim për shtyp, unë shof një brutalitet për një histori të tërë. Dhe bëra shpjegimin tim pse. Nëse do të ishte akt akuza, unë nuk do të isha këtu sot, nuk do të kisha folur në parlament, dhe besoj normalisht si çdo kush tjetër, pavarësisht se çfarë do të mendoja, do të isha i detyruar të prisja me durim procesin. Por unë nuk po flas tu për këtë akuzën sa për informat, po flas për një fletrufe.
për një fletrufe, po natyrisht si pas meje, se konferencën e shtypit e kam thirur unë dhe t'i ka arrut më bërë pjesë mua, si pas meje, sigurisht, jo si pas dikuj tjetër, si pas meje, natyrisht. Nuk të ndërpreva, me gjithse ndajmë gjindje informat, mos për ndërprit. Me respekt të them të. Ajo është një fletrufe, është një brutalitet ndërkombëtar dhe kush nuk e sheh si tillë ose është naiv ose ka shumë mbledh. Shumë thjesht, nuk ka mundësi tjetër. Se përndryshe duhet pastaj të më informosh në cilin rast tjetër në botë unë kam kërkuar, nuk kam gjetur. Ka ndodhur kjo, dhe duhet më informosh pse një avokat shumë i njohur kroat arriti deri në pikën sa për atë lajmërim sipas jush, fletrufe sipas meje, të thotë se duhet prokurori të përgjigjet. Jo ata cilëve prokurori kërkon përgjigje. Pse? Për një arsye shumë thjesht, sepse nuk ekziston në praktikën e drejtësisë që ti si institucion media mund ta bëj. Nga një burim i brendshëm morën vesh se po përgatitet kjo. Është okay, po institucioni të bëhet portal? Kjo nuk ekziston. Është shkelje flagrante e lirive dhe drejtave të njerëzit. Që në këtë rast, kanë një implikim shumë më të thellë sepse nuk goditet një njeri i zakonshëm. Goditet kryetari një shteti sovran që del nga një luftë shirimtare dhe goditet faktikisht drejtimi i lartë politik i UÇK-s. Dhe unë nuk dëshiroj, mos ndodh kur, që unë dhe ti të gjendemi mbas disa kohësh për para faktit kryer që nga ky brutalitet të shkohet dhe brutalitetin tjetër që gjithu që këjat konsiderohet organizat kriminale si rezultat i inkriminimit të gjithë kupolës vetë. Udhëheqëse. Shumë e thjeshtë. Përsa i përket përplasjet më dha, unë në fakt nuk kam pas përplasjet më dha. Besoj se mund të quhen përplasjet më dha. Ato cilëve të paktën unë i referohem në kujtesën time, që ose juve kujtoni në një tjetër, mund më informoni nëse unë nuk kujtoj, por në kushtet ku jemi, kjo është përplasje, kjo quhet përplasje e madhe. Përplasja me një realitet ku duhet bëjmë të gjithë çfarë të mundemi, përfshirë dhe ju, edhe ju, për të ndarë drejtësin dhe pa tjetër nevojën dhe mbështetjen për një proces të drejtë ligjor për të zbardhur çdo akuzë, përfshirë dhe akuzat e fabrikuara dhe të stërë komentuara dhe të kthyera në fakte inekzistente brenda për brenda trojeve tona, ama nga ana tjetër duhet të jemi bashkë për të vënë në pah ndërkombëtarisht, botërisht, se këtu ka ardhur një pikë që nuk mund të vazhdohet më nga janë në rresht për një 21 vjet drejtues dhe protagonist të UÇK-s në radhë për të gjykuar, rigjykuar, shtërgjykuar, dhe nga ana tjetër, e dini edhe ju, si që di dhe unë, si që di dhe gjithë, thuaj sa zgjë. Ana tjetër kam përsush Serbinë. Po ju them që nuk ka lidhje reagimi im
dhe reagimi ynë, flas nga ana jonë, si nga shtëpia tjetër, me ndonjë përpjekje për të vënë në pikpyetje e jo më për të zhbërë gjykatën speciale, as për të ndërhyrë në punë të saj, por për të reaguar kundër metodës. Kjo nuk është metodë e drejtë, kjo është metodë brutale, diskriminuese, që nuk krijon atmosferën për proces të drejtë dhe të barabartë ligjor, si pas me. Në rëfimet e ti, se nuk po ju sjellë rëfimet e mia në kuptimin e njeriu që kam dëgjuar shumë dhe kam lexuar shumë për çka ka ndodhur në Shqipërinë e diktaturës apo dhe në vende tjera, po ju sjell rëfimet e Solzhenitsinit, ku vendimi i fajësisë i paraprin hetimit të prokurorisë. Dhe kjo është ajo që unë shoh dhe kjo është ajo që unë kuptoj dhe jam konsultuar jo vetëm me ekspert të drejtës në Shqipëri dhe shqipfolës, por edhe ndërkombëtar. Dhe nuk e kam gjetë akoma një, do t'ju isha shumë mirë njohës nëse do ndihmoni. Nëse do ndihmoni. A ka mundësi të mbaroj unë mos më ndërhyj këto, mos më ndërhyj se jeni edhe ca me dorëza të zeza këtu në Kosovë që unë se kuptoj çfarë lidhje keni ju me botën e komunikimit normal. Nuk e di, janë ca me dorëza të zeza dalin për debate edhe të sakatojnë me ndërhyrje. Ndoshta nuk je, apo je ai, se nuk më mund të... Nuk e më falë, jo se u prezentohet, po atë unë nuk e më mund si emrë dhe mbi emrë, me thënë drejtë, më mund vetëm një portret shume si komit me Doreza Zeza. Por për te i kësaj, mos më ndërhy, po të shpjegoj se nuk është koha për të bërë nga to. Është koha për të fokusuar të i disat vërtetat thjeshta. Dhe, me që erdhën të përplasjet e mia, unë mendoj shpifja është një nga të këqijat e mëdha që politika shqiptare në Shqipëri dhe në Kosovë i ka bërë popullit dhe brezitri, përfshirë edhe të gjithë ju profesionistë dhe të rinj të gazetarisë, duke i ngulitur të kundërtën, krejt të kundërtën asaj që prindrit tanë dhe prindrit tuaj janë përpjekur të ramësojnë kur kemi qënë të vegjit farë. Dhe duke legalizuar si instrument politik dhe mediatik një nga aktet më të ulta që mund të bëjë njeriu, që është shpifi. Dhe është bërë kaq normale shpifja. Dhe për më tepër në një botë si kjo e jona, ku tani më nuk është vetëm hapësira shqiptarëve, por është gjithë bota nën agresionin e shpifjes, saqë vërtet e kuptoj që njerëzit edhe mund të habiten që ç'ne një padi për shpifjen. Unë kam 22 padi për shpifje që ta dini. Kjo padi që kam bërë këtu për Amushin, natyrisht ka bërë më shumë zhurmë, sepse është e pazakonshme. Një padi e një kryeministri për një kryeministër, por janë 22 të tilla me figura politike, kryesisht, që unë i kam në proces. Nuk janë bërë publike, nuk i kam bërë për t'i bërë publike, por dëshiroj që të kem mundësin që djalit tim, voglit, t'ja lë një
këtu fletësh që ti ketë dhe që të animojnë të kuptoj se si mund t'i shpjegoj dhe si mund t'i interpretoj lajmet e pafundme në thonjza që do të ndesh me siguri kur të hynë Google dhe të shkruaj Edi Rama i matë. Dhe ku do të lexoj për një monster të të gjithave, të zezave, të mundshme dhe imagjinueshme, dhe ku mund ta ketë, mund mos ta ketë, mundësinë të më pyesi mua vetë, se dim, jeta nuk i dihet. Kështu që kjo është arsye pse unë kam 22 gjyqe dhe pse do vazhdoj të bëj edhe disa të tjera, i zgjedh me kujdes, jo të gjitha. Dhe në rastin konkret, çfarë do të bëjmë? Shpifja në fjalë nuk është nga ato të zakonshme të fare, me gjithë shpifje të zakonshme se duhet ketë në fakt. Ashtu si kundër nuk është nga të zakonshme të fare e gjithë mitologjia politike e ndërtuar për pazarin e territorëve. Është një ndytësi për cilin e një bindur historia do të dëshmoj se si një hapsir debati u transformua në një aren ku disa shqiptar u përpoqën vrasin disa shqiptar. Jo fizikisht, por moralisht. Ndërkohë që unë nuk mendoj që njerëzit ndahen patriotën tradhtar sepse kanë opinionet ndryshme. Me gjitha të, Ramushit i kam kërkuar takim, si të gjithë të tjerëve, për të shkuar për të vizituar në selin e ti, apo në shpin e ti, ku të dëshironte, si që pada knajsin të vizitoja sot Isa Mustafa në shpin e ti. Dhe si paditës që shkon të një padituri, besoj që nuk ishte ai që ulej duke më hapur derën, por më tepër që do doja diskutoja edhe me të për këtë çështje që është shumë e madhe se unë, shumë e madhe se Ramushi, shumë e madhe se të gjithë ne si emrat përveçëm dhe shumë herë më e madhe se sa Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli, sepse implikimet e kësaj historie mund të jenë më rëndësishme për Kosovën, më rëndësishme për Kosovën në të ardhmen, dhe i kam njoftuar që nuk do të bëj komunikime me mediat të vazhdueshme tek çdo derë, do të bëj një konferencë shumë në fund ku do ta tërheq padinë. Do ta tërheq padinë, jo se ajo është e vogël për mua, po sepse është shumë më e madhe ajo që sot duhet të bashkojë të gjithë. Nuk e di çfarë roli ka tërheqja e padisë në raportet mes nesh, për sa më takon hiq atë pjesë, gjithçka tjetër është pa problem. Për më tepër, me padi, pa padi, me shpifje, pa shpifje, Ramush Haradinaj për mua nuk është kryeministri, politikani, e ku diun se kush, është një prej figurave historike dhe ka vendin e vet në histori dhe nga i vend nuk e lëviz askush. Asa i vetën e vet nuk e heq dot nga i vend sa do kryeministri keq që tjetë. Kështu që padia do të tërhiqet edhe zyrtarisht, normalisht, dhe kjo është e gjitha. Besoj që i dash përgjigje të gjitha, apo kishte edhe ndonjë gjë tjetër që më shqetësoi ndërkohë që ose se bë shtohet diçka tjetër, po në rregull, shqyr. Faleminderit.
Roma Albirta Shani, korespondente Top Channel në Kosovë, përmendët se në takimet me liderët politik dhe institucional Kosovë ka pasur dalime në qëndrime. Mund të atregoni cila kanë qenë këto dalime në mestyre dhe nëse në lejohet lutëm diçka dhe për dialogun Kosovë-Sërbi, SHBA dhe Bashkimi Evropian, dajnë qëndrime të ndryshme sa i përket aspirateve që shteti Kosovës dëshiron t'i arrijë në tavolinë e negociatave. Me kë beson ju se dhe mendoni se Kosova duhet të rështohet karshi këtij procesi duke parë se po zhvillohen edhe si dy procese të ndara, në njërën në anë në Washington dhe në anë në tjetër në samitin e Parisit. Faleminderit shumë. Unë respektoj një etik që është etika më normale në marrëdhëniet ndërkombëtare, por dhe në marrëdhëniet njerëzore besoj. Takimet kanë komente kur ka dakordësi për të bërë komente. Nuk kemi diskutuar për të bërë komente sepse unë kam dashur thjesht të dëgjoj dhe të bëj këtë përmbledhje për ju dhe nuk jam këtu për të komentuar takimet apo për të komentuar dallimet. Dallimet ju i dini, i shihni, unë nuk kam zbuluar në një gjë të re në kuptimin e dallimeve kryesore që ju njihni në opinion, por është shumë e rëndësishme që duke diskutuar, duke dëgjuar, mëson, kupton dhe mund të jesh i dobishëm në rast se duhet, nëse ta kërkojnë, për të dhënë dhe ndonjë mendim. Kështu që në këtë aspekt mos kërkoni nga unë të bëj komente të takimeve. Nuk i përkas asaj shkolle, edhe nuk kam respekt për atë stil, megjithëse e di që ka edhe ushtrues të atij stili edhe në Shqipëri dhe në Kosovë. Përsa i përket pyetjes tuaj, mendimi im është i thjeshtë. Kosova nuk duhet të barikadohet. E para, Kosova nuk duhet të ndalë dialogun e dyta, dhe Kosova nuk duhet nënvlerësoj rrezikun që vjen nga implikimet e këtij brutaliteti për cilin ka marrë tu. Po ju them një fakt, e mbani mend gjithë shumë mirë. Kosovës ju kërkua, si të gjithë vendeve tjera, të plotësoj kushtet për liberalizimin e vizave. Kur të gjitha kushtet të plotësuan, besoj me dakord, edhe bashkë, doli që duhej bërë dhe demarkacioni me Malezi. Se çfarë lidhje kishte demarkacioni me Malezi, me liberalizimin e vizave, këtë e dim. Politike. Se lidhje teknike s'kishte. Nuk më rezulton që kishte në një rrugë në atë zonën e kufirit që lidhte Prishtinën me Parisin ose me Londrën. Mu nuk më rezulton. Qose di ju dini në i shteg atje që mund të shkoj për Londra apo Paris ose nga aeroporti Hatem Jashari ose nga i shtegu, ma thoni, unë nuk e di. Politike. Dhe ajo histori mbeti si lëmsh për para në këmbët e Kosovës, duke i thënë zgjidhe një këtë, kur ta zgjidhe një këtë, do të liberalizohen vizat. U zgjidhë kjo. Vizat nuk u liberalizohen. Nuk po i thejmë historisë që do ishin liberalizuar tani sikur e dini historinë Ramushi etj etj. Por po them këtë, mos u çuditni nëse ne vlerësojmë sot këtë brutalitet dhe nëse sot ne nuk shfrytëzojmë si komb, po në radhë parë të gjithë për Kosova, Shqipëria ka vetëm detyrën të mbështesë këtë moment për ta rikthyer në sytë të gjithë bashkisë ndërkombëtare. Gjenerata që ka bërë luftën nuk janë më aty. Pjesa dërmuese e tyre janë pension. Flas në botën ndërkombëtare. Të tjerët ca i din, ca si din. Të gjithë po u them nuk e din fare. Flas në nivele më të larta se çfarë historie ka drejtësia ndërkombëtare në Kosovë dhe çfarë historie ka drejtësia ndërkombëtare mbi luftën e Kosovës me Serbinë. Ka
ka më pak se 10 vendime nga Haga për autoritetet serbe për deportim të 1 milion njerëzve me dhunë pa llogaritur, po duhet i llogarisim 20.000 raste përdunimesh. Dhe pastaj edhe të gjithë të vrarë të zhdukurit. Ndërkohë le të numërojmë sa janë personat që janë të proceduar në të gjitha ato shkallë gjyqesh, edhe këtu edhe në Hag, nga ana e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Tani si është si ndërtohet ky raport? Sa janë në Serbi ata që janë gjykuar për krime të luftës? Dhe Serbia në raport me krimet e luftës nuk i ka vetëm me Kosovën. Ju e dini shumë mirë, apo jo? Sa janë? Bëhë 20 vetë. Pra ka një disproporcion kolosal. Por të mos thënë tjetërën që shikoni nivellet, nivellet e goditjes, sigurisht është e vërtet në Hag ishin Miloševiqi, ishte presidenti, ishte zonës kryeministri, ministri brëndshëm, komandant i shtetit përgjithshëm. Por a ishte një shtet policor dhe agresor me një formacion ushtarak që vepronte në mënyrë vertikale dhe që u angazhua për një spastrim etnik që kapi 1 milion të deportuar. Po t'i kthehemi pasqyrës nga ana jonë e Kosovës, gjendja është alarmante nga kjo pikë. Pastaj po të hymë brënda zhvillimit të gjithë proceseve, të gjitha proceset janë bërë në ndëshyre ndërkomtare. Nuk di unë që të ketë pas asnjë autoritet shteti i Kosovës për ti devijuar, mbyllur, penguar ato procese që kanë qënë të gjitha në monitorim ndërkomtar. Jo monitorim, po dhe veprim ndërkomtar. Nëse kjo situatë nuk bëhet publike dhe nuk vjet në rendin e ditës si një nevojë që të kuptohet mirë se Kosova nuk mund të jetë mish për tokë në mënyrë të vazhdueshme. Tani këtu ka vajza të reja dhe djem të rinj që mbase ju jeni edhe më shumë se kaq, po ju mua më dukeni edhe më të ri se sa ç'është vetë Kosova. Tani, ka kuptim kjo që gjyshrit dhe pritrit tuaj lëvizin lirisht në kohën kur në Beograd ishte Slobodan Milošević, shkonin ku donin nëpër Europë dhe juve ju thonë hajde merrni vizë? Ka kjo sens ose ai tjetri përpara ti? Pra në kohën e Jugosllavisë? Ka sens ku lidhet kjo tash? Si bëhet kjo? Pse është bërë kaq lehtë? Natyrisht ka arsye politike në Europë, janë dinamika të brendshme. Përpara dje komunikoja me Brukselin për listën e vendeve që do të hynë apo s'do të hynë në këtë rrugët e hapura për dy javë të para për koronavirusin. Bëhej diskutimi në Bruksel dhe kishte zëra atje shtete europiane, thoshin jo, nuk duam ndim fare as për shifra, as për lista. Askush, nuk duam na vi këtu nga Ballkani, nga Turqia, nga bota, njerëz të infektuar. Për kjo është politikë. Qofse hym pasaj dhe Kosova, është ende më... Pra, unë mendoj që Kosova sot duhet të përfaqësohet e bashkuar dhe e vetëdijshme që duhet të zhvilloj tre procese njëkohësisht. Procesin e vetëdijsimit të bashkisë ndërkombëtare për nevojën që drejtësia ndërkombëtare të jetë drejtësi e drejtë dhe për nevojën që një paçavure si kjo të kuptohet pse është fyse për kombin shqiptar, pse është fyse për luftën, pse është fyse për ata që sot nuk jetojnë më,
dhe jo thjesht për faktin që kryetari i shtetit merret edhe trajtohet si monster që ha njerëz. E dyta, dialogu duhet vazhdoj me kapacitetet plota, nuk jam unë që duhet ta them kush si qytet, lartë qoftë që ta them unë. Dhe e treta, pa diskutim, nuk kam pikën e dyshimit që qëndrueshmëria në proces e Kosovës duhet dëshmohet nga brenda jashtë dhe se mund të vinë nga jashtë brenda. Shëndetje. Arbëresh Fati nga televizioni Kran Kosova. Zotë Rama, këtu sharuan shumë çështje sa për këtë vizitën suaj. Në këto rrethana do të doja të merrja një koment tuajin se ti është përfolur shumë dukja juaj. A mund të na sharroni ju lutem nëse keni pasur të veshur një lef antiplumb apo jo, sepse është komentuar shumë nëpër të gjitha mediat dhe ka shumë njerëz që fakt janë kurështar për këtë. Nëse po, atë cila është arsyeja ndjeni i rrezikuar në këtë vizitë tuaj këtu në Kosovë? Djevës. Për tje e kam fjallet. Dje se o provoj do të sot ja u kisha provu me qef. Ok, pëse jo? A pëse jo? Do të... Dhe të ashtë ta një ju, se e dini që unë nuk e kam problem trupin tim. E kam provuar në kohë të padyshim ta. Shiko, këto janë, të gjotë lutëm, se këto janë tashi nivele, tashi në... Aman mlenin të kur qkojnë Tiran të... të dëgjoj nga këto, mos i sillni deri këtu lajmet nga puseta e Saliut, lutem. Se na duhet edhe Saliu në të betejë. Nuk duhet të kem as me Saliun as një replikë, lutem. A mundem edhe një koment sa i përket shumobet. Qëndrimi tuaj sa i përket vendimit president tashim thashë për të mos dhënë dorëheqje në këtë periudhë kur veç është publike akuza ndaj tij, por jo e konfirmuar ende. E keni udhëzuar apo këshilluar presidentin thashë, keni pas muhabet këtë çështje? Mund të udhëzoj gjarprin. Kështu e ka pas pseudonimi në dijen në kone e luftës. Nuk udhëzoj asë kënd. Kam parë në Kosovë udhëzus të gjithë popullit, ku do që ndodhet, po unë vetë jo. Unë nuk mendoj se proletarët e të gjitha vëndëve duhet bashkohen. Unë mendoj që ne të gjithë duhet bashkohemi në qëllim, sigurisht se cili ka këndvështime vetë për arritjen e qëllimit, por sigurisht duhet të jemi respektus nga njëri tjetrit kur mendojmë ndryshe nga njëri tjetri. Nuk mundemi dot të paktën për këto temat mëdha, dhe kjo është tema më e madhe jona, s'kemi në një tem tjetër ne kaq të madhe sa kjo. Integrimi në Bashkimin Evropian i Shqipërisë apo i vetë Kosovës është një temë shumë e madhe, por nuk është kaq e madhe sa që është vetë njohja përfundimtare e Kosovës si shtetë sovran edhe nga Serbia. Dhe në këtë pik, ne nuk e kemi shumë pak për të ndarë në armiqë dhe në tradhtarë. Dhe zakonisht, ata që bëjnë patriotin më të madh në këto raste, janë ata të cilët janë më të dyshuar për pafësi për të parë të ardhmen. Marcela Karapanço, A2 CNN. Zoti Kryeministër, ju i dëgjuat palët politike në Kosovë dhe tashme keni një ide të qartë. Cili do tjetë veprimi juaj konkret i ardhshëm përsa i përket situatës dhe mendoni që ky roli juaj që ju keni pasur në këtë situatë, a do të keq kuptohet nga kancelaritë europiane, sidomos pas deklaratave që bëhet në parlament për drejtësi selektive dhe së dyti meqense tani me Kosovën tashmë keni folur me zotin Vučić, keni pasur komunikim apo do keni? Faleminderit. Çfarë kam mësuar në 7 vjet kryeministër është që keq kuptimet më të mëdha me të huajt janë produkt i intrigave mes shqiptarëve. Gjë që fishta, si që do hasmi. Nëse shqiptarët që kanë komunikim me të huajt, të gjithë bashkë, do bënin atë dhe që bëjnë disa të tjerë popujt tjerë, disa përfaqësues popujt tjerë, që i prandaj kanë bërë sukses të madh, që
çfarë na ndan shqip nuk përkthehet anglisht sot kombi ynë dhe Shqipëria e Kosova do ishin uhu uhu ku e ku më përpara me miq që kam por fatkeqësisht është nga këtu në Prishtinë dhe nga atje në Tiranë ku prodhohet helmi për të prishur gjakun e miqve për fatkeq ndërkohë që përsa i përket marrëdhënieve pastaj keqkuptimeve apo mirëkuptimeve unë nuk i kam asnjëherë frikë mendimet e mia dhe të vërtetën time zakonisht dita mbroj edhe ta imponoj edhe me miqë ndërkombëtar kur është nevoja se kam problem kjo është fakt, kjo është vërtet kjo është një vërtet e të mërshme që letësia me cilën është brutalizuar Kosova në atë fletrufe është e patërërushme kaq le të dali kush dojtë thot jo kështu jo ashtu mua më ka ardhë keq që kam parë deklarata përshëndetje që e kanë konsideruar atë brutalitet një hap, një zhvillim një kërcim, një valzim të drejtësis në asim njërë jo në asim njërë jo nuk kjo është e papranushme a, përse përket vlajtim vëqicit kjo është etiketa e njërës prej fabrikave politike këtu që shpëndanë në rrjetet sociale. Unë mbetem ai që kam qënë dhe jam ai që jam, mendoj që kush nuk ndryshon mendim nuk është domosdoshmërisht një njëri i mençur, por për sa më takon, Shengeni Balkanik është interes strategjik i Shqipërisë dhe i Kosovës. Dhe ja tashti erdhi edhe vera. Do të vini në Shqipëri, detin trojet tona e kanë atje, nuk e kanë këtu. Sikur të mos kishim humbur kohë me lloj-lloj dokrash, e me lloj-lloj prallash, e me lloj-lloj konspiracionesh, kufiri aty do ishte si kur vjen nga Prishtina këtu në aeroport. Zdo kishte asë një kontrol. Asë te asë ndej për njerëzit, për syrë se kjo është mundësuar falë diskutime dhe negociatave në përgatitjen e procesit me presidentin e Serbisë dhe në këtë proces zudarojmë asë njëherë që jemi në paqe dhe në paqe duhet t'i kemi kursit të ndara. Edhe për pjesën e trajtimit të krimeve të luftës, edhe për pjesën e trajtimit të aspekteve të tjera që kanë bëjnë me njohjen, edhe për aspektet ekonomike dhe sociale. Fqinji nuk e zgjedh. Presidenti i Serbisë nuk e zgjedhim ne. Ajo që ne zgjedhim është interesi ynë strategjik, dhe sinceriteti në qëllim dhe në mjete me njëri tjetrin për të realizuar interesin ton strategjik. Shengeni Balkanik është interes strategjik i shqiptarëve. Ministria jonë e Brendshme e Republikës Shqipërisë me Ministrinë e Brendshme të Republikës Kosovës kanë punuar, kanë përgatitur gjithë platformën e perimetrit të sigurisë. Çfarë do të thotë perimetri i sigurisë? Do të thotë që me Shengenin Balkanik të gjitha vëndet, pa tjetër, po marë Shqipërinë dhe Kosovën, kanë hyrjet përbashta dhe daljet përbashta. Kush hynë në aeroportin Ademja Shari, është i lirë të lëvizi derin Sarandë, pa u kontroluar më për pashaport si përshkak lëvizit, pastaj në qofë se bënë të kalim shpejtësie, është tem tjetër, po flasë përshkak lëvizit. Kush hynë në pikën fundore në jug lindjes Shqipërisë nga Kakavia
mund vi deri në Brezovicë pa u kontroluar fare. Ama regjistrimi i hyrjes në databazën e përgjithshme bëhet në një pikë. Tani kemi ne luksin që të diskutojmë idiotësirat e pazaret me fuqishin dhe të aneksimeve, të mohimeve të këtyre ndërkohë që koha kalon dhe ndërkohë që nevoja jonë për njësim dhe për zhvillim është kaq e madhe në rajon pa tjetër dhe këtu, kemi ne kohë të humbasim me filozofirat e politikës së ngushtë elektorale, si qishte ajo e mbajtjes pa fund të taksës 100% që nuk u shfrytzua as për atë për cilën mos shfrytzoi, apo si që janë këto historit e tjera, ajo të bëjmë një shenje me Bulgarinë edhe me Moldavinë, nuk kemi kohë për këto, mendoj unë. Po sigurisht që prapë thash, ne kemi dy shtete, kemi dy shtëpi, dhe në këtë shtëpi ka të tjerë që vendosin, nuk vendosun. Unë di të them që kujt më thot vllai Vujqiqit, i them amanet mushka. Mirë ditë, dobar dan, Anđel Kaçuk, televizija prva, neću da vam kažem da ste Vučićev brat. Nuk po e tham që jeni vllai Vučićit. Ne razumijem. Keni përkëthimin. Vi s'pjashur së bishtë. Zëtëri kryeministër, keni folë ma heret për mini Shengenin. Dëgjohemi sigurisht? Keni folë pak më parë për mini Shengenin. A mendoni që ideja do të kryhet me sukses dhe ku është Kosova në këtë regim? Me qenë se zyrtarët kosovarët kanë qenë princip kundër kësa ideje në kohën kur ka qeveris Ramush Adrinë, dhe keni thonë pak më heret që dialogu në mes të Prishtinës dhe Beogradit duhet të kryhet, kështu që Serbia dhe të apranoj Kosovën, kur të keni folë me kryetarin Vučića, keni thonë atë edhe qka ju ka përgjegjaj. Faleminderit. Edhe jërë më besoj që kush është krenar që në kohë paqe lufton me mjetet e luftës dhe në vënd të pushkës ka gjuhën, është për të ngushtuar, nuk është për të admiruar. Paqja ka të tjera kushte dhe tjera kërkesa, dhe për më tepër lufta me Serbin është postuar nga tereni i luftës për liri në tereni i luftës diplomatike për njohje dhe për zgjidhje përfundimtare të këtij ngërçi historik. Dhe unë nuk di që lufta diplomatike mund të fitohet duke u barikaduar dhe duke shpallur tradhtarët lartë e poshtë. Barikadimi mund të jetë pjesë e strategjisë në një moment caktuar. Dikush mund barikadohet, dikush mund vazhdoj të flasë, e kështu me radhë, po gjithsesi ajo që unë besoj është që Shengeni Ballkanik, mund nuk i them mini Shengen se jam 198 cm dhe gjërat mini nuk më tërheqin, por Shengeni Ballkanik, pse është qytë Shengen, thjesht dhe vetëm për të dhënë një pikë referimi lidur me një hapsirë ku funksionojnë të katër lirit e Bashkimit Evropian. Deri kur Bashkimi Evropian do të na thithë plotësisht dhe s'do kemi nevojë për Shengen Ballkanik, se do jemi pjesë e gjithë hapsirës. Liria e lëvizjes njerëzve, liria e lëvizjes mallrave, liria e lëvizjes kapitaleve, liria e lëvizjes shërbimeve. Tani, pse duhet Vučići këtu? Për një arsye shumë thjeshtë. Nëse ne duam të hapim kufirin,
dhe të garantojmë të katër lirit në kufijin mes nesh. Dhe këtë ne e kemi provuar më parë, i keni dëgjuar më parë të tjerët kanë thënë do hapet një janar, do hapet në 31 vjetor. E themi ne, nuk na çohet Beogradi thotë që kjo nuk bëhet. Na çohet Washingtoni dhe Brukseli, Beogradi po se po. Atëherë ne duhet të vazhdojmë të qëndrojmë kështu me kufirin mbyllur dhe të mjaftohemi me lehtësimin që kemi bërë që të paktën do ketë vetëm një kontroll kur hynë Kosovë do jetë nga pala kosovare, kur të hynë Shqipëri dhe nga pala tjetër, apo të ta heqim fare. Shumë e thjeshtë. Nga ana tjetër, janë njësër marrëveshjesh. Ka i pyetje shumë thjeshtë. Pse marrëveshjet nuk ecin me shpejtësinë e duhur? Sepse nuk kemi krijuar kornizën. Dhe i kemi hyrë rrugës nga e kundërta për arsye objektive në atë kohë, në përmjet marrëveshjeve të shkojmë drejt kornizës. Dhe e kemi filluar me kulturë, pastaj me ekonomi. Nëse ne krijojmë kornizën, në këtë hapësirë, katër lirit e Bashkimit Evropian do të implementohen, mbaroj puna. Dhe tjetra që është akoma më e rëndësishme, pse duhet të angazhohen kaq shumë forca për të gënjur, për të shpifur, për të manipuluar opinionin publik, duke treguar të kundërtat e të vërtetës. Për një arsye shumë thjesht, nuk ka argument kundër shenjën rajonal, nuk ka argument kundër njësimit të hapësirës shqiptare, nuk ka argument kundër njësimit të hapësirës rajonale në funksionin ekonomik dhe social dhe politik, nuk ka. Argumenta s'ka. Shpifje, gjinjeshtra, manipulime, për të krijuar armikun e brendshëm që bashkëpunon me armikun e jashtëm dhe të dy bashkë duhen anët e muar dhe pastaj duhen asgjësuar, po, sa të dush. Historia është fjalë e madhe. Koha, më shpejt se vonë do të tregoj që të gjithë do të hyjnë në këtë proces. Edhe Kosova nuk ka rrugë tjetër se nuk mund të rimbyllur. Pse duhet rimbyllur? Aq më tepër që në këtë proces nuk ja kërkon njeri, sepse këto janë kushtet që i kemi vënë ne, i ka vënë Shqipëria në këtë proces, dhe janë pranuar nga pala tjetër, nuk ja kërkon njeri që për të bërë këtë duhet bëj dhe këtë. Jo, do bëj atë që do. Ishte koha kur akoma ishte taksa në fuqi, dhe nuk ishte kusht. Madje kushti i vetëm i vendosur mes nesh, me Serbin dhe me Maqedoninë ka qenë nuk ka kushte për askënd. Duan ta mbajnë taksën, kjo është çështje bilaterale mes dy vendeve. Nuk është një çështje që njëri vend ta ktheni problem të gjithë tavolinës. Pra, në aspektin e ndërveprimit mes vendeve nuk është as Jugosllavia. Jo, as Bashkimi Evropian që një vend mund të bllokojë vendet e tjera ose një vend mund të thotë s'dua këtë, jo fare. Ktu hapet një hapësirë dhe të gjitha vendet bëjnë me njëri tjetrin atë që duan. Pra nuk mund të dalë nesër asnjëri në Beograd, dhe po nuk doli njëri në Beograd, nuk do dalë as në Bruxelles, as në Washington, sepse e kanë kuptuar dhe e mbështesin të proces, nëse ne hapim kufirin. Pse mos ta hapim kufirin? Atje, tani. Pse mos hapim kufirin? Për arsye ne thjesht se vllai Vujicit na e ka me hile. Më rregull. Mos, nëse ka pyetje të reja, që të mos përsërisim. Përshëndetje kryeministër, Blerta Dalloshi Berisha, korrespondente e TV-Klan Shqipërin nga Prishtina. Të mundesh një përgjigje shkurtër, të lutem. Si vëllai i madh nga shtëpia vet, çfarë do t'i sugjeronit në këtë rast vëllait të vogël Kosovës, që të, si të paraqitet, përmendet që duhet të vazhdoj dialogu, si duhet të paraqitet Kosova më e fuqishme me që kemi tash një president me akt akuzë të pa konfirmuar, duhet të krijoj një ekip imuniteti apo qeveri gjithë përfshirëse, si shenë një optë?
Vëllai i madh, unë jam në familje, edhe nga vëllai i vogël kam mësuar që vëllai i madh duhet të ketë kujdes nga vëllai i vogël, se nëse përpiqet t'i tregojë se çfarë duhet bëj, rrezikon pastaj të rimendohet edhe të thotë ç'mu desh që isha i madhi. Kjo është përgjigje ime e shkurtër. Përshëndetje zotri Rama, jam Agim Sulej nga Agjencia Ndërkombëtare e Lajmeve Anadolu. Më intereson të di nga ju se si e keni parë faktin që pikrisht ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, vendit drejt të cilit ishte nisur presidenti Thaçi për normalizim marrëdhënies mes Kosovës dhe Serbisë, e ka quajtur, po citoj, hap për para në procesin për drejtësinë dhe pajtimit në Ballkanin perëndimor ngritjen e akt akuzës të cilin ju e quani fletë rufejnë ndaj Thaçit. Në këtë pikë, një politikan të cilin sa po e keni takuar, ka shkuar mëtej Shpend Ahmeti, ka thënë se Kosova aktualisht po i ngjan një fëmije me dy prindër të cilet pozihen dhe janë në prag të divorcit. Sa shenjë të vërteta ju në këtë aspekt? Unë e dhash komendin tim. Unë këtu shoh si hap për para, unë këtu shoh një shfaqje brutale që nuk i bën mirë askujt dhe që në rastin më të keq, në rastin më të keq mund të ketë konsekuenca të rënda për Kosovën, jo sepse e përsëris ka nisur një proces drejtësie, po sepse pa nisur një proces drejtësie është bërë pa drejtësi, dhe konkretisht ka abortuar një proces paqe dhe dialogu që duhet të ristartoj nga e para. Këtë shofun, me gjithë respektin e madh për Shtetet e Bashkuara, qoftë për Shpinë e Bardhë, qoftë për ambasadën amerikane në Prishtinë. Okej, Erion Popova, Euronews Albania. Zoti Rama folët gjatë shumë qka për akt akuzën, për nuk folët për një element, po mendoj unë që është kyç. A keni ju një ide që mundeni me nda me publikun, kush me ndoni që qëndron prapa gjithë kësaj? Për këtë keni konspiracionista në Kosovë, edhe mund t'i pysti, unë nuk jam konspiracionist, unë mendoj që sa më shumë të shtyhemi në labirintin e amëndjes kush qëndron prapa, aqë më shumë gabojmë se mund ndodhi që në fund labirintit dalim që mbrapa jemi vetë ne. Kështu që më mirë nuk i futemi edhe labirinti. E di atë këngën, mora pushkën, dola malit të luftoja për atë dhe ku ta dija unë i shkreti se armiku ishim ne. Që të mos këndojmë këtë këngë në fund, them mos të hymë fare ku qëndronë mbrapa, nuk ka rëndësi fare në fund se ku qëndronë mbrapa, sepse nuk kemi të bëjmë me një fake news. Me thënë të drejtën, kur e lexova atë fletrufen, mu duk identike si ajo deklarata e ati nobelistit japones që tha virusi COVID-19 është krijuar në laborator edhe unë jam gati të dorëzoj çmimin Nobel në qoftë se kjo rezulton e pavërtet. Gjithë bota e mori, gjithë bota e komentoi, doli ai shkreti dhe nuk e kam thënë unë këtë. Në fillim mu duk kështu tash nuk ka mundësi, është e pamundur që një institucion drejtësie të nxjerrë këtë paçavur. Dhe mu duk një fake news i krijuar për të krijuar atë turbullir që krijoi, edhe për të hedhur një dorë mbalt në gjithë globin që rrotullohet, në të gjitha kontinentet. Pastaj shumë shpejt verifikohet që jo, si ishte fake news, ishte vërtet, aq më keq akoma, dhe përsëris, se dua ta përsëris, është domosdoshme ta përsëris, se e di që do ketë, sikur i shof disa shqiptarë që me vrap kanë filluar të bëjnë mesazhe për edhe për ambasadën amerikane në Prishtinë, që atë gjoçë Edi Rama që ju e keni gabi, jo fare. Unë dua që të ndahen këto dy gjëra. Nëse Shtetet e Bashkuara përmes ambasadës amerikane në Prishtinë përshëndesin fillimin e një procesi
për cilin është investuar nga vetë shteti Kosovës me votë në kuvend. Okej, okay, jam dakord. Hap. Nëse përshëndesin atë fletrufen, sorry, I'm not with China. Faleminderit.